armbajtje të rëndë. Ju lutem, mos e përdorni këtë fjalor me shtëpisë. Përshëndetje, shikues dashur. Si çdo diele në Ka Vizion, për orës 10:10 jeni me mua. Për juve që na hoqni, mos harroni me na ndjek në YouTube, kanalin tim oficial me Shukin. Çdo klik dhe subscribe apo abonimi juaj kontribon në mirëqenien time. Pa humbur kohë, vazhdojmë me protagonistat dhe ngjarjet cilat e karakterizojnë e karakterizuan javën që shkoi. E dihet shumë mirë që ne si popull dhe si shtet i kemi punë super super mirë. I kena qitë në villa, rrogat e mira po, kultur po, punë po, se që pego po, noca noca po, asu e zoze, Ose Zvicra. Slovent janë të na marrë lakmi, ju e dini Slovenia, kulturë e punë. Debati dhe problemi ma i madh ishte javën që shkoi në parlamentin e Kosovës. Një hall e kemi shumë të madh. Ajo copa e tokës e vockël pyjet mes Kosovës dhe Malit Zi është shumë problem. Në debat dhe në parlament u fol qysh malazest, po na hinë megje, po na vjedhin drujt, po na vjedhin pyjet. Po lopt malazeze pe hajnë kashtën e tokave shqiptare. Qysh mi avo këti muhabeti? Mua dhe që më do kjo. A dhe një ndë barceleta? Jonë konë shqiptarët edhe malazes të luftu në pyll. U ardhë shumari e ka qitë pe pylli. Seq. Ngjarja tjetër e cila karakterizoi dhe protagonisti që karakterizoi javën që shkoi është Shpërthen Shpendi. I pari i Prishtinës me ata 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ka dalë vera, ka dalë edhe Shpendi. Pra, kemi ndërtime, kemi rrënime, tash masi është pjesa e dytë e mandatit Shpendit, Shpendi ka premtu që të gjithë qejt endacak ose laskucat, jo mi hek pe lagje, jo mi kastru, jo mi regjistru. Pllumat bardhë ka mi bo me lale. Besëm, Xhelali ka mi qitë me hangër Xhelali Sveçla, ka me shpërthy krejt. Pra, e pa ngjarjen e fundit, Shpendi ka premtu e ka hek krejt ato gurë që janë mi kurriz. Lale, prit një veç edhe gjysë vjete, jo sheshin plaka. Laminat, laminat losh, lamperi. A, vish, se dini ju ala, of, ka vetëvendos Shpendi, Prishtina laminat me shtru. E pat muhabetin. Kryetar, je i pa parë. E është një super lajm, miq të dashamirë, kthehemi, dalim jashtë këtyne temave që janë në politiko sociale dhe kuptohet aty ku neve na prek më shumti. Është fjala për super çiftin e estradës dhe jo vetëm kosovare, që e kanë pru një super fëmijë. Nora dhe Roberti, ka lind çikë Nora, emnin e ka Rene. Rene ka pas një super party, aty ku isha dhe unë. Jetë luksoze o vlla. Sa jemi te çifti dhe pasardhësi. Kon, kone ken, kone, o çfarë prind, o çfarë, o çfarë prind. Ndjekni në studio. Na ndiqni në studio, miq të dashamirë. Shkojmë musafir. Përshëndetje, shikues dashur, kthehemi studio me intervistën e fundit të këtij sezoni në emision me mu, për këtë juve cilët jeni tu na ndjek në KTV çdo diele prej orës 10:10 mramje, kuptohet nëse veç e hoqni, klikoni edhe abononi ose subscribe në kanalin tem në YouTube me Shukin. Çdo klik i juaj kontriboni me qenien time. E kur qenia ime është mirë, e gjithë specia njerëzore është në mes mirit dhe mizeris, standarde. Për qef temin, për herë të parë në studio, mas lindjes, ha? Është Nora Istefi. Nora, mirë se erdhe. Hello, Shuki boy, what's up? Hiq vogëlën e patëm, tash edhe të madhen prej motrave Istrefians. Istrefi, yes. E, kallëzëm, s'ta kalon shej, Nora, pja nisi mas pari për së në lindjes, më duket. Po thu Shuki boy, a? Po, po më përveç që tash që po të shoh edhe kum po edhe fotot edhe senin gjatë procesit, a je sigur që ti e ke majtë fëmijën? Paj, pak unë pak Roberti, dytë ka pak. Me ndrime. Jo, të në kohën, në më thonë, është sa e ke pas ti, qysh ke mujtë me majtë paralele, në më thonë, edhe e shku në gym, kon shtatzane plus një të kohë ka pas aktivitete, ma merr menja, ka pas aktivitete të muzikës. Aktiviteti i parë ka qenë Dance With Me, që po, kom qenë Tiranë. Fillim. Fillim që se kom ditë që jam shtatzane. Se ki ditë që atëherë, më së më thuj. Jo, jo, nuk e kom ditë. Kur e ki marrë vesh, mujnë e? Jo, e kom marrë vesh pak ma vonë, mas një 2-3 jave. 2-3 javë. Po, o kom pak shumë e sikletshme si situatë, se mu më ra me njëherë mas darsmës, me faktikisht me shku edhe mu shpërngu në Tiranë. Patëm bo kontrat me Dance With Me edhe gjithçka ka shku okej, derisa ja nisa mi ni do ndryshime në trup, kjo ka ndodhë mas një 3 jave, edhe tu ja lonë fajin ushtrimeve, seneve dhe mandej kur e kuptova, u paniqova. Do me thonë, nuk është martesë që ju ka martu gjinekologu, ti se ki di që është shtatzane, do me thonë, para martesës. Në fakt, ne jemi të martum që 3 vjetë e ma shumë në shtatë. Po, jo, super darsëm, ka qenë prezent. Ama kemi pas qef me bo një party ose një darsëm që po thu. Faktikisht ku nërzum jemi që 3 vjetë e ma shumë, në 4 gati. Kështu që darsma ka qenë për mu knaqna edhe për me pas si kujtim me familjar tonë, me shoqni, me kolegë, me krejt. Okej, kur e more vesh që është shtatzane, tash ti, a ma shumë tra ty kresa Vera Grabockës? Oh, du të me malu nora, spektakl. Pa i 2 javë na ka ra kres, po që po thu ma shumë verës si ka ra. Këtë ecë mirë, do të thonë, ka thënë të shysh ke që e paralelja me majtë balansin mes. Me thonë drejt, kjo e ka pas një të mirë Dance With Me, po them që se kom dit, e ka pas të mirën tjetër, njëherë e kom përjetu shumë keq, se s'disha tash çka me bo, a me ndërpre, a me vazhdu, edhe pa ta hi shumë në tripa qa me bo, mos pi boj dëm bebës diçka edhe mandej jam konsultu me mami, normal. Profi që është, katër, i ka shpërsëri pa po lafi, shaj kja kalon. Është qare edhe me mjekun edhe i kom thonë, a është problem nëse veç unë vazhdoj, se nëse e kisha ndërprej spektaklin, ka qenë një dënim bajagi i madh. Edhe nejse mjeku më ka thonë që kur të shkruhet diçka, mundet edhe ti mos me pas kur far aktiviteti edhe, me dështu, ose me pas Ja, kete mjekot e hoxha, kur të shkruhet diçka. A shqyqare, po jo, na shqiptarët i kem do lafe, kështu kur të shkruhet. Do me thonë, të ka preferu nuk ora aktive ti. Thjesht unë vazhdova, mandej kur unë ndërpreva Dance With Me, se nuk e pash të arsyeshme mo me rreziku, ja nisi beba mu rrit, edhe nuk e pash të arsyeshme thjesht mo me rreziku, edhe si është nevoja, asi veç. Dënimin a hongra jo? Jo, se hongra. Vish pa të, jo konë të gati, po më nej... Gati deri në fund, po. Edhe konë të fitu gati, po më nej. Gati, edhe, po në fakt, unë kom pas qef me përfundu edhe mi shku deri në fund spektaklit. Sa konë shpërblimi, po, a konë shumë leka jo? A beso nuk e di, nuk e di. As hala nuk e di që ka marrë. Ne vackël me gjitha ato lekë të shpërthy. Neze. Të na s'ka shumë shpërblime të mëdha, po du të me pyet Gjin Sabre që ka fitu, nuk e di. Po unë thjesht se pa është arsyeshme mo me u rrit beba edhe me rreziku. Kom vazhdu me fitness, se i kom pa që e kanë keq kuptu pak njerëz, unë gjithmonë jam marrë me gym, me fitness, edhe nuk kom bo diçka. Unë u bo në zhvill. Zhvill jam konë gjithë. Apo. Po. Edhe gjithmonë kom ushtru, po menoj që mu kam bo që 5 vjetë, edhe thjesht kom pas qef me majt pak, mos me dalë shumë prej formës, po kur i pash mandej edhe komentet edhe femna tjera që mandej shtatzane dhe të shaku ku mos të rrezikojnë, se nuk bën me ushtru. Që dashta me dalë, do të thotë, ka pas komente pa fund edhe në portale edhe njerëz që kanë thonë shtatzane, po shkon në gym me foto tuaja pigra kerrit ma kompanja shtatzane dhe pigra kerrit. Po normal njeri shtatzan varet ato mu më duket se femnat pak ankohen lazdrohen thjesht se shtatzan ndoshta për fat mirë unë kom pas një shtatzani të mirë, po nuk të prish kur gjo punë. A, ju konë moody që thojnë në disponime? Po. Apo? Flasë pak ma vonë për ta. Veç persona përgjithë që të kanë rrethuar atë kohë, ato sene. Okej, tash po vazhdojmë këto. Ki qit kongë gjatë asaj kohë, gjatë asaj kohë, që i ki pas ma herët gati ajo? Ja, ndoshta cila kongë ka dalë bashkë kur e konë para lindjes? Ato një kongë? Para lindjes ka dalë See My Lifestyle, një kongë cilën unë e kom bo, do me thonë, sa kom qenë Tiran. Edhe që ajo ka qenë spoti edhe kanga që ka dalë para lindjes. Okej. Po. E qysh e pse lansohet njëjtën ditë, që më ka lansohet njëjtën ditë të lansohen dy spota, jote dhe Dafinës? E, po, ka qenë pak rastësi me thonë drejt, se unë po menoj nuk thjesht e këqyri punën tem pak çka boj edhe nuk ndoshta keq, po nuk i këqyri punët e kolegëve tjerë, edhe kështu që ka qenë ndeshje, po s'ka lidhje, ajo për vete, tjerë, unë për vete. Eksperienca jote me dancing, me Shqipni Ali, qysh ke? Qysh është përgjithësi? Mirë shumë, unë gjithmonë kom pas qef me vallëzu edhe thjesht jam ni shumë mirë, edhe pse kom pas shumë vështirë, po në skenë vjen një farë force edhe kom pas eksperiencë shumë të mirë. Jam mësu, muj me thonë që jam bo pak ma profi në vallëzim. Po. Se s'ki ditë ma herët me këtyja? Jo, kom ditë gjithmonë. Valle, sen, Jo. Okej. Kom ditë me këty qysh kur kom qenë e vogël edhe i kom do videokaseta që tu knu, tu këcy, edhe kom qenë balet një kohë, kështu që thjesht kom pas qef gjithmonë me marrë pjesë një spektakël me vallëzim. Edhe thjesht shkova. 4-5 kongë para martesës, gjatë martesës, gjatë shtatzanisë, cila është favorite e jotja? Favorite janë krejt kongët e mia. A di që, a tash një adush me gjithë? A din që janë si, tash që e kom përjetu që jam bo nanë si S'ka si evladi. S'mun është mi nda. Po një e kiti? Po, një e kam, po s'do me thonë që Jo, vishi shumica e kongëve albumi fundit, do të thonë, konë, janë konë kushtume edhe Robertin, njëni spot me Robertin, njëni tjetër ju koni jem, do ja ke njell qatë fëmijë. Nështë. Nështë. E, Lumja Qika, tash ti, po kalojmë të një pjesë. Kjo Qikë Renea, s'ka me ditë një problem. Rene, po s'ka me ditë një problem, një problem e ka, nuk ka me ditë, kur, tash, a jetu jep gji? Po. Tash nuk ka me ditë Renea, a ngjit mamit, a ngjit gjyshës. Jena të full për Suzin, apo me veshte. Për Suzin, pse Suzi bre? A mu i bërë më shumë? Qa pune? Robertos. Of, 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 na fal për. Qa është kjo surprizë? Është po që një bashkë intervist, a? Është? I thuja se e dyta, s'kemi shku shpesh ose... Jena kone dhe dikon po ndrukët. Te... Te labi. Po, më duket. Një shuk me labin. Një shuk me labin. E, a do më që po njerëz ti babë, kthejmë pak Robert. Vallajn me shuk. Seriozisht. Plot më kanë thonë, a din se din e pa po bo babë nuk e din që është veç një me që është. Seriozisht e ke. E ndjenje pa përshkrueshme. Na knaqi krejt. Sa i ka, ka është pak, a? E ka bo një 45 dit i ka bo. Një muj e pak, po. Po, Jo, ja valla, ka diçka nis na me pa i nus. Se do me thonë. E, po e veta Norë merë të augusht atë zonë, a konë mund. Kallzëm, ti kallzëm. Sa, se Qa u konë? A u konë me disponime. Po, në mund, po, mirë. A u konë, Në që thojnë, janë po, nervoze, merë pas po, dhe po. sena e këne heq. Nuk e di ka një mu dhe që ajo, sa i ka ra me nejnë 2 muj, 3 muj atje. Në Tiranë u konë që ato 3 mujt e parë që thojnë janë këqija. U konë busy edhe s'ka pas vakt as mu bu nervoz, as ku gju. E ka qitë atje në... Prova gjëm, prova gjëm atje po, ma ne mas 3 muj. Do të thonë ti bingo pas kërë, a? Bash bingo. Shumë mirë, shumë mirë dhe ishe edhe vetë. Po, jo, jo, e Jo. pa, i Nëse një 4 muj që jam mojtë ane, po ma ne... E, To kisha keq. Okej, e kështu. Robert, a ki pas qef qika djalë, ka të zëmë. Ja, se kom pas problem. Shteta kryesorja. Shteta kryesorja. Nora? Drejtën, drejtën, drejtën. Drejtën, drejtën, Kallzon drejtën. vallajn me thonë drejt, unë fillim, kom pas qef djalë më shumë. Pse shumë qika? Jo, Po pse... se këto 3 motra edhe knes. Jo, na kemi edhe vlla, po më ka ra me rrit bledin pak. Vllaun, mu marrë me to. Unë i thëmë dhe The Kardashians, ju jeni dhe Istrefians. Se e të motre edhe i vogli. Edhe i vogli. Po jo, që tash është definitivisht, s'di pse kom menu që ashtu, që aq budallicë po m'doket vetja, sa që kur pe shoh këtë loqkën, e kom bo një qikë shumë të mirë, shumë bukullose, sikur pe shoh mos po di, po ma ndreq jetën. E kërë pas qef mi ga, mi u ga tezeve, a mi u ga këtyne, këtyne. Berishë vetë. A më bo si era, po se një të nuk e në gjurë, një tash pra pas kërë, a më bo si era, a më bo si Poli, e Patrik. Po dhe ashtu, po thonë që qika i përngjan Robertit, po a din që... Po qysh e po kitë be me duke njëjtë e. Po, ashtu që... Po, interesant, a din qysh ditën e para, po mjek, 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 ashtu që mundet mi gojë, në kujt tjetër edhe. Është ai slogani, është ai slogani vetë vendosë që thotë duaje tëndën se ta dojë kojshia. Po, do të thotë që pije pije se ta pinozi. Qita, qita do të qita që e lidha pak, pa do të më interesant që nuk e nuk e nuk nuk e vrej, domethënë s'ka mundësi, po them, a keni farë problemi domethënë që fizik, që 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 po tani puna më jep gji edhe me majt bebën, sa ka pengu ajo. Jo, s'më ka pengu. Seriozisht, është okay pa vazhdon, ha? Pa kur pa problemi, mashallah. Ti jap jap se mashallah ti e bësh jo. Jo, se kam të mirë gjinin. A jo. Më ke me dal gjini i keq, se s'më pike beba, se në vene. Kë kafe, kjo tomël pa plum direkt të rritë po, Reneja për qef me lumë makiatës në gojë. Ej, a, flasim se secili njeri tash ti po ma merr mendja i ka planet për të ardhmen, a merr vetë. Këngëtare, a muzikë, showbiz, a jo. Çka kishte të ju për qef të juaj, se nuk i dihet aja. A më është, Norë, ja një së masi e pronarja e fëmisë. Mm, s'po di, unë normal e kisha lonë me zgjedh qika po, dhe po kisha, edhe kisha përkrah në çfarë do lamie që ajo don me, me vazhdu edhe që ja merr menja asaj që është i po pëlqen ose është e mirë. Po dhe nëse ajo ka qef edhe ka, ka talent. E pas ka i shkreta, më veshti. Njënën onë këtë muzikën, e pe valltare, e, e, po, të na po, tjetër onë. Po, po, po. Më është, s'ka kaj futballere, ja. Majlinda kele me hendi. Jo, karatiste. Çka do, pse jo, dhe nudiste, karatiste, çka do që... Që më konë një nonë për krase. Për krase. E për krase qikën dhe në deke. Mhm. Robert me vëmë janë mbyllë qikës në shkujdestore në klasë po 5, që i bërë? Po, rapë t'ja që. Direkt, po, po, direkt. Direkt, me së në Nashta, nashta 5 që se ka meritu, po një dysh bile. Bile ka lusë. Ja, në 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 si, në si. E asdrejtë. Po, po, e asdrejtë. Hej, se jena një me, a, ja, kështë montu dhe një, dy a tre nërë qështu, sa jenë formë, vllazën, motra, e tjera, e tjera. Jo. Jo, Robert, ja, është pe veta. Po dhe, qysh se kom vetë si heri, edhe me tjetrin ja bëj qashtu. Veç me stele pasi po se ka vrej deri sa. Ja, ja, ja. Po qysh të kon të këty, çfarë këty me apo sa sa samba sa është. Si ka thonë qit numër e ka samba tash, mos e kom e vrejt me Ja nisa na jo brenda, të bësh plakas, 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 plakas. Pa djeshka, pa çapi thësha tash shitni, pa djeshka, kështu edhe këto kërcime kështu me. Çfarë se sani vazhdi me bua? Po, po dhe u, atë po, po, të sha se prova shkesh apo do të sha, dhe se kjo se te ke qatë fillimin, atë. Mm. Edhe mandi, mas që u murë vesh, mandi ka pas edhe ata pak konsiderata, dhe S'ke, e, ka pas pak ma E, vesh për po kthehem për një Nor, tash këtë the pigon qika Robertit. Tash me të vety, a ja kon xhelozën Robertit për në herën jetë? Edhe a je? Po, jam xheloze. Po jo, shumë pak. Se se? Aty një album këtë jam jetu që në spot të da maru një vnis, jem Dhe i këto fore. Hajde, e, e tash të nëse të ka goha qika ty, a ki më konë xheloze që i ka dhënë të mu. A ku më konë që, a ja, ja. Seriozisht? Jo, a më motrës s'kum s'kemi, na. E, që kjo është po. Po, po, dhe veç, Të shpërtë, stok të kemi ka bo, të nga... Me, me që s'po tha. Si mo ti kum thonë, hajde të se s'ka lidhje. Që të më valla. Ne ja, ba, ta pi klikime, ta çdo ditë. Se, se rok. Tash e ja, tash. Po dash me rujt Tera, ku me me momentin. më dhonë një ide tera, dhe pa thash ku jam në formë mirë, me që në bokserica dhe në çarapa. Që të. Bobi. Tu jetë nëpër shpi. Qa do të qka dikur, a din? Marakli është. Shtripi shkon, ani, voj. Ama herën e kom pas që po atë herë në mision, herë është soj natë klikimet ma e klikum, ja pe kejve. Po, Ka shpërthy. Edhe e kom ba një ide, kur do mi hek qëto flokë që i ka, që shqytojnë këto që i ka. Drejtë. Drejtë, Po, po. dhe në spot një ru vetë kjo. Edhe në gjatë kongës, gjatë spotit edhe ka maqinën, se kjerë do kur do du të mi bo krejt qelë. Po, për mja nisë një rritë normale. Po, edhe Moratu. Moratu. E në spot jane nga rruja ajo dhe tamam ishin bokserica. Edhe me Po vebre rob. Psa, ma vish bokserica. Gjithë qysh, që nëse është në tek, nëse do, mësot, unë e vesh bokserica. Qashtu. Jo që në sem, po qashtu. Për klikime. Po, për klikime. Tu kry spoti apet unë e Tash kthehem te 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 çky seni tjetër. Kjo tha jo më që, a je xheloz tenore mi? Mos më merr mësysh dikur se jo po që. Në fillim nashta po, në fillim ju kom, po në fillim të lidhjes ashtu, si si s'ta bashu dhe s'ka bashu. Edhe tani? Se po tash, si motër më ka bo me qenë vjetë. po. Fëmia, fal. Si motër shpirtani kur dush. E lona të E, me që kjo, kjo çift a dëgjosh se ma përmend Allah, kjo është ai muhabeti. Motër të pasha veç pak. Po motër të kur E, dush. bizim. E, gom, tash ti po kthehem, po kthehem te një sen. Kush është kush është pe e kena edhe edhe në pyetje, po anyway, po them, favorite këngëtarja që është për momentin s'kem barabart me ty, edhe me një sen tjetër. Është fol të në kohën që gjenerata e erës edhe tjera janë të rrëzuar të komplet. Me të thonë drejt, gjenerata e re ka ecë shumë përpara, ka shumë talenta, edhe Jo që e ki motër, po tash ti motër, motër, po me qitë pej tregut është këgja. motër, motër, po, problem Kurse thuj me është pare, Kështu që gjenerata e re po na lajnë ka pak, po. Shumë talentume qikat e reja, gjithashtu vlen edhe me cek normal motra em. Po. Edhe, po dyqysh, unë menoj që edhe në atë vjetrit, do me thonë, Në djetë. Mos Na- e kem, thjesht kjo është muzikë, qaj që qet një kangë të mirë, qaj që punon mirë, prap ka me vazhdu, me ecë përpara, gjithmonë ka pas këngëtar të ri që dalin s'ke normal, dikush që lëshon renin dikujt, smecin, veç ata vjetrit. Po me në vjetrit, ojza se. Dhe që tash janë të fol kaq për ty vera, kina i sen gati të për sezon, po në a je në gjendje, me ja nisë me shku edhe me knu Me thonë drejt primare është Rene. Më kam pru këto me dy budall, boll budallo Shuki, po ma budallo ky E që të shkon edhe Milaim Zeka. Ah, je të shku zemra tona. A je do më thonë, je ready për me knu edhe me... Ready. Okej, perfekt. Kongë të reja, edhe pi 15 korikut që ashtu. Tash Gjithmonë vish, fillon tash sezoni. vesh, ti, po vish, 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 e dim na nuk qenë na pas amër mik me me Amër tjerë, mik po të kqyr, e ja Ramazani na mi dekret. ja. Bela qofte ke ba. Veç tash pyet vetë se kujna jemi të Renea kush e rrit? Ti je me Sinonën, ti je vetë Mos ja bo Renea, please. Rene, Po, fal se Rene, që- po, e dhe- pa unë unë po ngula që kom pa listën para se me lind, unë kom pa listën e emna. Po, po. Kom votu, Po, po edhe ke vota votu. ime se morë parasysh. Jo, Si dhe po. ke votu A ti? po, a, ë, Bella. Bella t'ka pëlqy se e ka gjetë era. Ama Bella edhe Rene t'ka Edhe pëlqy. Rene pas. Edhe Rene t'ka pëlqy, po. Dyti. Më pëlqen, më pëlqen. E, okej, tash që Rene kujna jemi? Qa qa a e meni me vetë? Që tash pi që ka Kur janë lind, një sezon, pi që ka lind Po, takon jemi me mamin tem. po. Që i pe përshëndes, ja ma zemrën se Po, po, na i ka do ndihmu fëmijët shumë shumë. edhe din që ashtu. Pa ti ka arrit tre djem, ka shpërthy po. pe gëzimit këtë kur e avon i qika. Bash. Po. Pra din edhe takono me neve edhe e ki, edhe ka edhe Nora tash ka fitu besim, do se qysh atë fëmijë. Njerëz që ka pasu jo vjerr, jo. Jo, se s'din e që s'ka bo ty. Po. di. E që ato aty në verës, do të me lanë me mamin edhe me një shëptore që për që minimusit, mm. problem. Of course, normal. E, Po. Bashkatorit, thuj, Po, bashkë dhe familjar ne në na Amerikë. kthehen, po. Bashkë familjar në Amerikë. Na bjen me udhtu e mu kthy, sene nuk i bjen shumë me met, vetëm në maksimum mundet një natë me met, atë se rruga për Shqipënisë ose për Ulqinit, atë diçka. Ja, po se unë e di se mujta se gjatë javës e kena pas edhe e bënëm e bënët edhe një parti ku ke ku e prezantu kështu publikisht Renin. Po. Po unë s'mujta me pa, më bëni foto në fakt, po s'mujta me pa. A është i, i shuhretshëm, a është e shuhretshme, a është hala s'po di. Është hala e vogël shumë, po. Po veç A, Kër po bën ua, po bën ua si të kesh, apo si të kesh. Është fëmijë i qetë, e urtë, loçka. Po ka konë norë është. Norë si ka konë kështu në pamje, këtë si unë po thojnë, ashtu s'po di. Kush be veç po të rrë. Syt pak norë, zani shyqyr që ja ka marrë syt, se pak si shiko Asian kjo, si Chinese, si Japon. Qata sy thuj, bile, bile i ka marrë. Po, pak më interesant i kipi tjere, po. Me të bicepsin e ka të Po, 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 prita, prita, prita. A, do me marrë pjesë në gara, mirë. Për, sa shma si na kanë pranu si federat. Ja, ja, për gara është problem u pregatit. Nor, uh, i ki senet gati, veç i ka thënë kush i ka shkruar tekstet. Uh, cila është një që ki Robertin, s'po që ki bo shumë shumë të klikime, edhe dyta e i jam i. A i shkruar vetë vetës, a? Ti a shkruar këtë? Uh, jo, nuk, zakonisht nuk bazona prej jetës tem personale në tekste. Për dallim prej erës? Uh, jo, për dallim prej erës, uh, unë... A ti shkruar tekstet? Po, bashkëpunoj me tekst, tekst shkrues më të mirë cilët i kem, mm -hmm. edhe nuk do me thonë që s'kom pas në ide, po nuk janë bazu me jetën tem mm -hmm. personale. Okay. Veç që e ka rrogë, do me thonë, profish, të tek shkruesi, jo pas ka për të vëzhgim për këtë. Baby jam ka qenë, kom pas qef me, me marrë Robertin mm -hmm. në klip. Po. Edhe... Po në aplikima veç hajtë më së të fillu. Ma si ka qëllu që atë. Jo, kom pas qef, moti kom pas qef se na jem lidhje që, që shumë vjetë, mm -hmm. po kom pas qef kur ta kom një kongë tamam që përshtatet me, me ide edhe me dalë mirë. Me shpërthy. Jo me shpërthy, po me pas një, një kuptim, jo veç hajt me qitë Robertin që ato janë e sen. Bokserica. Bokserica. Dhe tera. Tash po flasim çka se I të po muzik pej, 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 uhu, Qysh viti 1900 Me Zinani, 1902, Zinani, moc me Adem Demaçin, po, po, po. Tu knu, s'ja ka da. A e kishe ndru me Genën, ose me Labin? Problem. Mm. Mas, mas 20 vjetë bashkëpunim, 20 vjetë në bon vitin tjetër. Mos më thuj, 20 vjetë në bashkëpunim. Të gjashtës. Kur e ndata Besnik të e po. parë që në kur Besnik të Maçë. Më Besnik e Maçë. Po Besnik u bënë një Besnik. Të gjashtës edhe aty qysh, qysh. Mësosh. Mm. Grunë, marrë me ndru, po aty në karakterin. Gruja të bëhet vajat, po karakteri që i ki letë, këtë komë. Hajde shpi, pendrona se moti jena bashkë. Se Moti jena bashkë, hajde zgate dorën, ti ndroj, unë pendroj. Ja! Qa që zgjedh vetë mashkulli ti dalë? Puna qikës s'bohet. Bë, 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 gjyqatë. Tash jena e vladit. Hej, tash jeni bashkë dhe ju forever, apo që sa? Në vjetë na bo, na kam bo. Na kam bo në vjetë. Sa vjetë i ki pas, po thëmë? I kom pas 22. 22, po. Po i gjetën shkollë? A, fakultet, po. Në Gjermani, edhe. Ja, po të në koncerte, ka dhe kjo, na jemi njohë, aty që me, me Suzanën kum bu muzikën, e kum pas 14. Çka jemi të fuë? I mbrojmë në maturës, në Fushë Kosovë, i qesin shkijet pi restoranit. Seriozisht? Edhe thirr pronari i Sad story. Aty naltë në Melani, qështu, qështu, qështu i kanë qitë edhe muzikë s'kanë, edhe unë i kum marrë këtu në sallë të emër, në 10 natës, ku me gjetë, ta, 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 ta. Suzana, tha, në pijama, tha që po flas me burin, tha, dhe Po, nuk lajmëroj. Të s'ka pas mobila. Me në Nokia e kum vogël. No, dy tre vjet e kam pas. Edhe shku, shku bërë muzikë, në ora, sa jeni ka pas atë 50. E vogël. Ka i ko ke muzicien shumë i mirë, tha, kom një qikë për ty, tha. Bërë gati. E rritet bërë gati. Qa të e preta? A po shkojmë, sa po xhirojmë. A, po, a, sa po xhirua. Uuu, se, që se, që. Hajde, a, a, po këte, po këte, edhe pjesa e fundit, e i kena çdo pyetje aplikative. apo? Hej, prit, deshta mu lidhe Po. qatë te tekste që më pyte. Po, hajde, shkojmë, më njerë. Po, deshta me, me thonë që ka shumë artist, këngëtar në botë që nuk eh, shkruajnë tekste, po ka edhe shumë prej atyne që shkruajnë tekste, për shembull, Rihanna nuk i shkruan tekstet e veta, Mm. Beyoncé i shkruan, po. Që nuk të falë Zoti tash me shumë jo, talente. Jo, është normale se është si puna e emisionit, për shembull dikush ka skenarista, dikush nuk ka skenarista, po më nuk ka nuk lun ai farë. Nuk është që s'kom pas... Po, shumë, shumë nice. Edhe gjithë kom pas qef me, me, me ditë mi shkru tekstet e mia. Kom pas ide, po, po nuk, nuk e kom atë dhunti. Po kthehem, po kthehem në familje të Istrefjens. A është ma, ma weird ajo, ma e çuditshme, a ka gjithë ma e çuditshme në familje? Era gjithë e ka pas një, një botë të vetën, edhe kur, kur u konë ma e vogël... Ka pas do shokë imagjinarë, ka Kur u konë ma e vogël, gjithmonë... Po, gjithmonë dhomë të vetë. E ka bo një tost, edhe u kthy në dhomë të vetë, e ka pas botën e vetë, po. Jo ma weird, po, po ka po, qenë... Po, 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 ma edhe ma ndryshe. Ma ndryshe, Tip ma ndryshe, e qetë, mbyllë në dhomë të vetë, tripat e vetë, po. E unë e du pa fund, se si zemër është, unë edhe kena shpërthy pa fund. Eriri, unë erir pja bëj. Qysh? Erir. Diçka era, Rihana, diçka. Jo s'ka bëj komplet. Ne di si po çka qef, ka qef si Hollandi Vysëri, kena na të pende të Afrikës të Jugut. Që veç unë ajo edhe një dy veta në Kosovë i dim. Po, okej. Do me thonë qëtu këtim të test. Po kthehemi, po shkojmë me pjesën e fundit, janë pyetjet obligative për Norën. Dhe, dhe, që diçka qino në box. Kyqes jashtë në kuptojt. Rrini mirë. Po, qysh që flutra. Sponsor e kena. Me që atë, ajo pjesa ku janë, kena katër pyetje në orë, janë tri që të është ti me zgjedhur e me lexu, edhe let's go, fati në dorë tuaj. Hajde pra herë. Hajde, hajde. Mo qato, mo qato. O zot, o zot, o zot, o zot, o zot, o zot. Të madhit por të voglit, të mençmit, por jo dhe aq, këngëtarit, pishtarit e medicinës ja më këtë punë, këtë pyetje për çiftet Mirijës edhe Naimit. Po aty ja më bën një javë, ju po ja bëjnë ditë. Sa se sa ditë bëni seks me Robertin. Mm, këtu le të përgjigjet Roberti se Po tu ky ka në dorë. ky ka në dorë. Po është më shumë, sa e një jetë. A po shpirte? Ja, Me keq po po, ky lë gjë, lë. Sa ditë bëni seks me Norën? Po po e shumë rrallë. Seriozisht? Shumë rrallë. Tash me fëmije, me sene, jo, jo lahu, si që janë këto do fjala, ne këne marrë. O, sa të pabesueshme. Shkoj me pyetjen e dytë. Unë e këtë mi zgjidha, hajde. A ja, që tash obligative kjo është kjo. A Suzin a Robertin. Tërërërëm. Suzet mami Roberti ka një. Suzin a Robertin, vallajn, kënë conë ngushtë tash. A mos të obligative. Mos, mos t'i shkon Roberti këto, Mm, kisha thonë Roberti. No, Qëre. a që shtojnë nonsë me të bëjë kërësh. Mm, ajo Që që më kam ka të ah, nonsë me të bëjë kërësh. Ajde, Në s'po të bëj ke kush. Po qëre, tash njeri i ka ato të vetat. S'muj mi ndo, dytë e kanë nanën është Obligative nanë. është Nora tash. Nana është nanë, Roberti e ka vendin e vet, Ama obligative janë ndryshme me zgjedhësh. mami pra. Mami. Suzet. Shkoj. A dim se, mami se tash pja besoj, E din që a jenë, si dole. tash pja besoj, Me thonë dorë. masi jom bo mami vet, edhe Po. tash pe di Që çka non ka s'po të sakrifiku, edhe sa ka hek, edhe sa është përkushtu, edhe thjesht tash jam që me që që thojnë pak unë në këpucat mia, nuk e din Kështu qysh që është. alon shaj katër gola Kështu duhet që- super nice. Tash pja di edhe mami. Shkojmë. E fundit nashta. E të parë. Obligative. Duhet me Edno Ingjujt tingullin e trend. Tingullin e trend. Okej. Edhe FPLZ është. Është një. Po, në të s'po. Pa thot eh, operacione plastika mu plak. Qysh? Me bo Operacion? operacione plastika mu plak. Ja, operacione plastike. A po, a ki të bo me diçka? Jo, fatmirësisht s'kom pas nevojë, menojnë që i kom bo boost me kësi filera, Mhm. po Qa i jo. bjen fillera, ashtu shpica... Nuk janë operacion, po janë kështu si Mbushje. Filer i thonë, mbushje. Po. Po jo, gjithmonë i ly me make-up, rnoft make-up, me Mhm. lapsa, me... I tash, ju jeni djem s'bën me jau spjegu ato gjana, po thjesht i bëj pak ma të mdhaja me make-up. Ka ka një shumë ide e mirë, për shembull me dalë si ta që ishin cigare në gushin, a me dalë fillera cigare në gushin. Kështu me në mobile. E, okej, hajde për pjesë funit, p'jau lo juve dyve me zgjedh një kongë edhe me mahnu. Miq, jemi në atë pjesën në së bashku dhe të këndoj një këngë. Të vaskël, të vaskël, të vaskël, të vaskël. Po, që do të thotë shumë, që është shumë e madhe. Po, e është çifti ma hot, çifti ma i bukur, i bukur, i bukur. Oh my god! Qysh farë kënge, qysh farë kënge, qysh farë kënge. E bre shok, na shtine edhe, edhe me knu, nejse, jena kon disa ditë në pushim edhe e kena qitë një kangë tu munu me, me pajtu Rene. Po dhe, e, shtu edhe, me shti si një gjohë, diçka edhe... Pi zo, zori qa s'po të shtike me ba. Po, e, u më ne kemi një gjithë tekst, e s'me kur kërgjysh, veç beautiful Rene, Shpërthej. Beautiful Rene, po. Visha, a dhe mos pendron qashtu met, Edhe qashtu ka met. Edhe refreni edhe strofat janë këtë veç qashtu beautiful. Beautiful Rene, beautiful Rene, beautiful Rene, beautiful, beautiful Rene, ta, beautiful Rene, beautiful Rene, beautiful, beautiful Rene, beautiful Rene, beautiful Rene, beautiful, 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 beautiful. E tash e meriton një dy një puthje me jep një tjetër, më sekonda. Shkova unë, shkova se orën bënë. E meriton një puthje mas beautiful Rene, edhe. Shpirt, ja. Rene, Pasha që të aty prindë. Mi që dasha mirë. Qa më ju thonë, mo? Super prind, super persona. Nora dhe Beti, faleminderit shumë. Faleminderit edhe te shok e ki emisionin shumë të qartë. Jo më dhjitë u kesh me kejt që e ke pasë musafir. A bash je dhi, po thua? Jam kim. Nora, Thank you, Shuki. Jena knaq. Falema, kes, kes. Mua. Shkojmë teren. A, më i gonxhe, më i gonxhe. Haj, me dhe, haj. Su me njeri. Që që kam bo? Po të vackël, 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 vackël. Dy fjalë për presidentën, ati vete ja jaka të lutem, a ka bo punë të mirë? Shumë mirë ka bo punë. Seriozisht, a ja kisha e bë një mandat? Po. Po, a më mirë Nora Istrefi a Roberti? Të dytë. Të dytë, faleminderit. Nora a Roberti? Jo, bre, çfarë? Për një onec. Që, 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 që. Jo, jo, që, që, hajde shpat ka sa bajde. Rene, ma mirë. Nora, Nora. Nora a Roberti? Të dy. Të dy, seriozisht. A që kam bërë një bebe të vackël, a ka me dalë bebja i mirë a i keq? Qika. Ka dalë beba. A? Po, e shumë e mirë. Shumë e mirë, bravo, faleminderit. Ama e kërëshit zgjedh, seriozisht e qika qeni, Norën a Robertën? Për çka me zgjedh? Për me... Për me qitë në ramë, po dhe? Por unë në ramë si kisha qitë. Për shembull në foto. Kush do të më i mirë? Pak më i mirë, do të më dogë obligative, është një. Nora, Nora. Se, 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 se Nora po ta bojnë qefin. A më i mirë Nora Roberti? Roberta. Roberta? Po. Se që... Shikues dashur, erdhëm te fundi edhe një emisionit me mu. Edhe një herë bir. Shikues dashur, erdhëm deri te fundi edhe një emisionit. Jo, vajtë, veze, zemër, veze. Është emisioni para fundit i këtij sezoni Seqi Pego.